Kush do që ka pas dyshime se vitia i është bashkun dryshimit, duhet të vi dhe t'ju shoh sonte juve dhe nuk do të ketë më as një dyshim që vitia ka vendosur krejt dhe drejt. Shumë prej juve kanë pas dilema, a me votu Vjosën, a Albinin, a LDK-n, a vetë vendosjen. Ska më as i dilema se na po vash. Dua t'ju lus që këto pak ditë që kanë mbetur, së cila për jush, të angazhoheni si kur një herë më parë, që të kontaktoni të gjithë njerëzit e afërm, e jo edhe ashtë afërm. Telefonat mobil që i keni, krejt atyr thonë bukën e keni thirni, ose bënë dhe ndryshe, me listë dosmave, krejt me listë dosmave, kur të martohet në i kushëri, edhe me mungun dorësëm zbotë shumë nomi se martohen edhe paneve. Po qërë, me 14 kur të nuk bohët paneve, krejt me listë dosmave.